Mirë, kthehemi në studio, të flasim për sulmin terrorist të Turqisë, por edhe për negociatat mes Kosovës dhe Serbisë në lidhje të drejtpërdrejtë me pedagogun Ali Duna. Zoti Duna, shumë faleminderit që jeni me ne. Kënaqësi të bisedojmë. Përshëndetje, po ashtu, faleminderit. Mirë, unë po nis diskutimin nga sulmi terrorist i Turqisë. Është sulmuar një nga impiantet më të rëndësishme të prodhimit të mjeteve ajrore. Dhe në këtë sens pati dhe një hakmarrje të egër nga Turqia kundrejt terroristëve kurd. Si e pe gjithë situatën dhe çfarë të bëri më shumë ti përshtypje? Natyrisht nuk kam pasur fare hamendësime se a do të ketë domethënë një kundërpërgjigje nga shteti i Turqisë, sepse kjo është qartë asnjë domethënë që diskreditimi i qeverisë turke ka pasur domethënë tentativa që në vitet domethënë edhe të më të hershme. Dhe nga çështjet e ndryshme, domethënë, të cilat realisht kanë pasur gjithmonë, domethënë, një lloj intense që veçmas nga partia të cilën e udhëheq, domethënë, AKP e Erdoganit të ketë një diskreditim, domethënë, të këtij pushteti. Megjithatë, ajo që shihet qartë asi se në këtë sulm të kompleksit turk të aviacionit të industrisë dhe hapësirës, sigurisht ka pasur, domethënë, dhe janë identifikuar dy sulmues, të cilët tashmë njëri vetëm është identifikuar tërësisht ideja e tij që vjen, domethënë, nga radhat e PKK-s, domethënë, të partisë Öcalan-it, dhe kjo parti e cila që nga vitet 70-ta, domethënë, ka filluar, domethënë, që të ketë gjithmonë këso sulme ata që për krijuar, domethënë, një shtet, domethënë, secionist, domethënë, në shtetin turk brenda territorit të Kurdistanit, të cilat ata gjithmonë kanë pretenduar se duhet të krijohet, domethënë, një shtet i ri. Megjithatë, ajo që ka është e rëndësishme është se Turqia, domethënë, si një shtet tashmë, domethënë, jashtëzakonisht i ndërtuar, domethënë, si një forcë jashtëzakonisht e madhe e NATO-s, e dënoi fuqishëm të sulm, dhe ajo që ka është shumë e rëndësishme se i gjithë establishmenti politik, edhe nga pjesa e opozitës, siç është Partia e Lëvizjes Nacionaliste, domethënë MAP-ja, ose partia tjetër republikane, domethënë GEP-ja, ose partia e ish eksponentëve të partisë Erdoganit, siç ishte Ahmet Davutoğlu, domethënë që është quhet tashmë një subjekt i ri politik në Turqi, Partia e së Ardhmës, ose tjetër eksponent tjetër dhe si një minister, ish minister jashtëm që ishte Ali Babajani, ka krijuar edhe ai një parti tjetër. Të gjithë në mënyrë unisone e dënuan këtë sulm dhe qartas i shihet, domethënë, që është një tentativë për të destabilizuar Turqinë veçmas në këto politikat e mëdha që bëhen, në këto luftrat e mëdha në fakt që bëhen në gjeopolitikën globale, dhe që ka një efekt të jashtëzakonshëm edhe në luftën e lindjes së mesme. Natyrisht, unë i lexova edhe deklaratat, domethënë, edhe të ambasadave, domethënë, që veprojnë, ambasadave perëndimore që veprojnë në Turqi, të gjithë edhe ata shprehin, domethënë, një dënim të ashpër ndaj këtij sulmi, i cili realisht ka ardhur ndoshta në bazë të asaj se para disa dite, domethënë, një prej nacionalistëve të shquar, domethënë, siç ishte Bahçeli, një politikan i shquar në Turqi, bëri një thirrje ta themi Abdullah Öcalan-i, domethënë, një lider, domethënë, i PKK-s, i cili tashmë ka vite që është i burgosur, domethënë, në Turqi, dhe i bëri një thirrje në mënyrë si një lloj zgjatje dore, domethënë, që të ketë një lloj pajtimi dhe që të ulen, domethënë, nga një bazë konfliktuoze dhe nga një bazë problematike e dhunës që buronte nga kjo parti, të dalin në rrafshin e ligjit dhe në rrafshin politik, në mënyrë që të ketë një pajtim, pavarësisht që nga partitë kurde islame ka edhe një lloj aleance brenda qeverisë së partisë Erdoganit. Dhe kjo thirrje e Bahçeliu, domethënë, një politikan i shquar që vjen nga MHP-ja dhe është lider, domethënë, i kësaj partie, është e komentuar mjaft në Turqi, është komentuar edhe nga eksponentët ndryshëm të AKP-së Erdoganit, me disa analizat që tregonin se realisht kjo thirrje do të kontribojë në zhvillimin dhe në sigurinë e Turqisë, po ashtu kjo thirrje do të tregojë qartë se kush në të vërtetë përbën aleancën popullore në Turqi. Dhe së dyti, po ashtu, është komentuar si ky shtrëngim duar që mund të bëhet, domethënë, mes kësaj partie dhe shtetit turk, do tregonte qartë, domethënë, se një unifikim, domethënë, i
Këtyre divergjenceve në këtë raste natyrisht do të ketë një stabilizim të fuqishëm votën të Turqisë dhe së treti, në qoftë se kjo thirrje, domethënë e Bahçeliut nuk do të pranoj ose do të refuzonte, atëherë nuk do të kishte më asnjë lloj preteksti që Turqia domethënë të akuzojë për një luftë të padrejtë ndaj PKK-s. Përgjithsisht kjo është një tentativë prapë si tentativat e tjera, të cilat realisht u munduan që të destabilizojnë Turqinë dhe ndoshta në aspektin e luftës së lindjes së mesme, ku shpeshherë domethënë tashmë kemi edhe goditje nga ana e Izraelit edhe në disa saqe të Sirisë të përfundonin o edhe në disa fronte, domethënë ku kurdët realisht domethënë kanë dhe pjesë të ndryshme të fuqishme në pjesën e Sirisë, edhe aty ku edhe realisht të bëri goditje domethënë në Turqia që në mëngjesin e sotëm me disa domethënë sulme domethënë të ashpra kundrejt saqeve domethënë të kësaj të kurdëve të PKK-s. Ndërkohë përgjigjja ishte proporcionale, zoti Duda, apo ishte ndoshta disi e tepruar? Shikoni, nuk e di saktë se sa mund ketë domethënë të vrarë në këto sulme domethënë të Turqisë. 65 u përfol nga. Por ajo që ka është më e rëndësishme se në sulmet që u bënë domethënë dje realisht e kishte domethënë mbi 22 domethënë të plagosur dhe 5 të vrarë. Natyrisht tash në çopse kihet parasysh domethënë një sulm i cili këtu nuk ka të bëjë domethënë ndonjëherë me humbjen e jetës, por sa ka të bëjë domethënë me politikën shtetërore për të mbrojtur domethënë nga ide të cilat realisht rrezikojnë sigurinë dhe suverenitetin e Turqisë. Realisht ndonjëherë nga këndvështrimi është një akmarrje e pritshme. Absolutisht që po. Okej, ndërkohë zoti Duda, flasim pak edhe për Kosovën. Ka patur një tjetër takim me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian të zotit Lajçak, por gjithashtu me praninë e dy krye negociatorëve nga Kosova dhe Serbia. Sinqerisht, a ka më vlerë dialogu i Brukselit? Ka kaluar mbi një dekadë, rezultatet janë shumë pak të prekshme, progresi është shumë i vështirë për të arritur dhe aq më keq vullneti politik duket goxha larg drejt një zgjidhje përfundimtare. Mënyra se si e parashtruat ju vetë pyetjen sikur se dhat një pyetje, domethënë retorike. Pra, a ka vërtet domethënë vlerë më dialogu? Natyrisht që nuk ka asnjë lloj vlere. Kosova gjendet në fazën e parafushatës zgjedhore. Dhe çdo gjë që mund të bëhet domethënë në pjesën e përpamë që mund të bëhet më herët ndonjë koncesion në këtë fazë nuk mund të bëhet në asnjë mënyrë. Dhe e dyta, unë them që ky takim është vetëm një deja vu, i cili realisht nuk do të sjellë asnjë lloj rezultate, sepse në sofë se kihet parasysh se çfarë sot prezantohet në Serbi, relevanca e politikë bërjes në Serbi është sot më ose tema kryesore në Serbi është se pjesëmarrja ose mos pjesëmarrja e Vučićit në këtë samit të BRICS-it, se sa, dhe më thonë, këtë që e bënë sot dhe Petkoviqi me zotin Bislimi, dhe më thonë, në Bruxelles. Pra, nuk ka asë një loj relevanse takimet e tila, veç mas kërkjet parasyshë si tem kryesore që diskutohet atje është zbatimi i mërveshës së Ohrit dhe esja për pare, dhe më thonë, pa kushtet drejt zbatimi dhe kësaj mërveshë. Realisht, kjo marveshë edhe pse është obligative si në basë pandehive dhe nërkumtarve, kjo marveshë në asë një fazë dhe në asë një mënyrë nuk është zbatuar nga Serbia, madje kishte edhe dërgesa nga ish priministra e Serbisë, Brnabić, që ne në disa prej pikave nuk pajtomi dhe ka vijet e kyqe Serbia. Dhe kishte dërguar edhe letër kundrejt Bashkimit Evropian se ne realisht nuk e pranojnë një bjeshe këtë marveshë. Ndërka që në anën tjetër nga popë bashkësinë ndërkombëtare, dhe më thëmë kemi një këmgullje, një konsistencë të pandalshme që të vazhdojë dhe më thëmë në zbatimin e kësaj marveshe. Dhe realisht, edhe pse Kosova ka insistuar që të nënshkruhet kjo marveshe, nga Serbia dhe më thëmë nuk ka pasur asnjë lloj gatishmërie dhe disponimi për të nënshkruar, duke pasur parasysh dhe më thonë edhe disa prej elementeve kyqe dhe më thonë që Serbia realisht nuk do të pengoj Kosovën në
integrimin e Kosovës, do të thonë drejt instancave ndërkombëtare, do të thonë drejt antarësimit të Kosovës në instancat e bashkisë ndërkombëtare. Kjo dhe do të ndaloj, dhe më thënë, fushata e Serbisë kunder pranimit të pavarësisë e Kosovës nga shtetet ndryshme të botës. Kjo ishte, dhe më thënë, një dhije kuqe që Serbia realisht e refuzoi dhe realisht për mua kjo marveshje deri në këtë stat është vdekur. Pavarësisht që trumbetohet akoma tek bashkia ndërkombëtare që kjo marveshje duhet të funksionoj dhe është obligative për të dyja shtetet. Kosova, si që thash, është në fazën e para fushatës elektorale dhe në këtë rast duhet kemi parasysh që edhe bashkësia ndërkombëtare po tenton sikur në një farë forme me një lloj infuzioni, domethënë të krijoj përshtypje se po bëhet një lloj pune për punën e dialogut. Megjithatë, procesi i negocimit i nisur domethënë dhe i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian veçmas, domethënë është në një fazë, domethënë në një të një vdekje klinike e cila realisht nuk po sjell në asnjë rezultate dhe kjo do të vazhdojë derisa edhe të zyrtarisht domethënë do t'i kalojë domethënë mandati i këtyre ndërmjetësuesve dhe kur në strukturat udhëheqëse të Bashkimit Evropian do të vijnë domethënë personazhe të reja të cilat tashmë janë zgjedhur dhe do të shohim pastaj edhe çasjen edhe percepcionin që kanë domethënë ndaj procesit negociator. Megjithatë, më duhet të ripërsëritem shumë herë edhe unë, domethënë në këto bashkëbisedime me ju se përderisa është në krye të shtetit, domethënë Partia Progresiste, domethënë në Serbi, e cila domethënë quhet e cila udhëheqet nga Aleksandar Vučić, unë nuk shoh asnjë lloj optimizmi që do të arrijë, domethënë deri te një marrëveshje historike. Nëse kjetë parasysh, më thënë, edhe kjo pjesmarja dhe kjo e Serbisë, pa marasysh që Vučić nuk shkoj në Moskë, në këtë, në fakt në Kazanë, dhe më thënë, për të marrën pjesë, dhe më thënë, në këtë samitin e Brixën, me gjitha të, a i dërgoj, dhe më thënë, zëvendës kryeministrin, dhe më thënë, Aleksandar Vulinin atje, dhe disa ministra dhe cilët realisht prezentojnë Serbinë në mënyrën më të mirë dhe Serbia në këtë rast... 5 ministra, sigurisht, dhe në këtë rast Serbia është thjesht bën në politikë loj taktiko strategjike për të hedhur domethënë sy për të hedhur domethënë pluhur syve domethënë edhe bashkisë ndërkombëtare sepse Serbia gjithmonë kam thënë dhe të them që ajo armët i merr nga Kina, lekët dhe industrinë zhvillon në Evropë ndërkaq që syt dhe mendjen e ka domethënë gjithmonë të orientuar nga Rusia. E qartë, Zedula, dhe i pyetet fundit. Beson se zgjedhjet amerikane do të jenë përcaktuese për mënyrën se si do të zgjidhet çështja Kosovë-Serbi? Po, unë mendoj se pavarësisht se kush do të fitojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fundja çasja mund të jetë, domethënë paksa më e ndryshe, por interesat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, domethënë në Kosovë nuk janë interesat e një faze të caktuar. Janë interesa, domethënë më të mëdha, domethënë të një gjeopolitike ose strategjisë gjeopolitike që ka, domethënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë pjesë të Evropës dhe mund të kemi disa iniciativa të cilat realisht do të kenë, domethënë një lloj përshpejtimi nëse po themi Trump do të fitojë atje, domethënë që kemi një përshpejtim ose me ide të caktuara të cilat realisht do të tentojnë të prodhojnë një rezultat, domethënë të caktuar në këtë proces negociator. Megjithatë, unë mendoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një aliate, domethënë e Kosovës dhe shqiptarëve në përgjithësi për arsye të ndryshme sepse unë nuk besoj që populli më pro-amerikan në botë mund të gjendet, domethënë jashtë shqiptarëve. Dhe realisht, domethënë në këtë besim dhe këtë percepcion dhe këtë bindje dhe këtë besim politik dhe besim aleati, dhe më thënë, Amerikanët, dhe më thënë, besoj që e kuptojnë fare mirë, natyrisht që ka qarqe edhe lobe edhe sërbistë, cilët realisht mundohen që të afrohen, dhe më thënë, tek ndikimi i tyre, dhe më thënë, në këtë rafsh, sidomos në çështjen e problematikës së Kosovës, por procesi i pavarësisë së Kosovës është një proces tashmë i pakthyeshëm, i vërtetuar edhe nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Natyrisht tentativat e Serbisë do të jenë gjithmonë domethënë destruktive, ka shi këtij problemi, por që realisht që të ketë një ndryshim edhe në politikë bërje, edhe në shoqëri të Serbisë, e cila realisht mund të arrijet në një fazë të caktuar për të arritur në marrëveshje historike me Serbinë, nuk shoh me këtë establishment politik që sot udhëheq Serbia. E qartë, zoti Dula, shumë faleminderit që ishit me ne, kënaqësi të bisedonim. Kënaqësi, po ashtu, faleminderit.
Mirëmi, faleminderit dhe ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të programit, bashkë do të ritakojemi nesër në orën 13, deri atëherë që ndroni Top News për lajmet dhe zhvillimet më të fundit. Bashkë, mirëpafshim.